Edhe kjo teksti, ndaç me ditë, për mu në çdo gjë, është pretekst. Nuk është tekst. Por këtë ti nuk ke si ta dish, sepse je mësuar të marrësh një tekst edhe ta lexosh edhe ta bësh. Jo, nuk jam mësuar. Të Ti nuk e di recitosh. se si jam mësuar. Atëre? Po. Po ku e di Ti ti nuk këtë e si di, punoj? po. Ku e di ti? Po, nuk e di si E di punon ti që ti, ka po qindra gjithsesi mënyra Po. pune? A e di? Qindra mënyra pune Po. për çfarë? Për me është arrit bazë, një unë Pra, se e një kuptoj. kjo tekst. është baza. Ti bazohesh te kjo. Baza janë Patjetër. fjalët, janë Baza, këto. Okej. Tema. E kupton? Se Nga duhet këtu kem nis. bazë tre fjali Nga dhe nuk këtu duhet kem nis. bazë Po ti si Nga shkoj. këtu, se më ke mu bazë. Më ke mu, Kam jam ty mu bazë. baza jote. Nëse ke besim. Nëse s'ke besim, thash mos e bëj, sepse kjo është fragment komik. Është komedi. Nëse ti nuk do ta bësh, nuk bëhet me qesh Më pak, më më shumë njëri, më nuk Kaq. e di.